Përshëndetje, sipas kërkesës po të informoj me një përmbledhje të rrjeve më të rëndësishme deri tani. Kryefjale seancës së sotme plenare ka qenë rritja e çmimeve. PD dhe Rithemelimi ishin dakordsuar për të folur për çmimet. Lulzim Basha nuk ishte për të përgjigjur. Përgjegjësinë mori kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, Engeled Alibeaj. Megjithatë, si kryetari i grupit parlamentar të PD-s, Alibeaj nuk pati respektuar kërkesat e demokratëve që kanë shkuar tek Sali Berisha. I kam kërkuar të më fusë në listën e diskutimeve, tha shehu. Të përqendrohemi tek diskutimet që kanë interesin qytetarët, Alibeaj. Mes demokratëve u fut Tauland Balla, duke dhënë fund debatit mes tyre përmes numrave që ka PS-ja në parlament. Pas një ore debate, seanca vijoi me kërkesën në PD-s për të debatuar me qeverinë për çmimet e rritura. Nuk ishte Alibeaj. Debatin për çmimet e nisi nën kryetaria Jorita Tabaku. Argumenti kryesor i qeverisë ishte se tashmë ata kanë prezantuar një paketë për mbështetjen e shtresave më në nevojë. Është zbardhur një ngjarje rëndë në Kamës, ku një 62 vjeçar akuzohet se ka hedhur bashkë jetuesin e tij nga balkoni. Policia ka mundur të arrestoj Dilaver Elezi, 62 vjeç, i cili do të përballet me akuzën për veprën penale, vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare, mbetur në tentativë. Policia ka ngritur dyshime mbi kallëzimin e një gruaje për rënjen e saj nga balkoni i banesës. Ata kanë vijuar hetimet për të bërë të mundur zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Fillimisht, shtetas jam inicialet VH ka kallëzuar se është rrëzuar aksidentalisht nga kati 3 i pallatit ku banon, por më pas u zbulua se bashkëjetuesi si saj ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike dhe më pas se ka hedhur atë nga balkoni katit të tretë. Në të gjithë vendin, deri më tani kanë ngordhur si pasojë gripit të shpendeve, të paktën 382.000 shpend në të gjithë vendin. Lajmin e bëri të ditur zëvendës ministre e buqësisë Ermira Gjeci, e cila tha po ashtu se nga produktet e mishit të pulës dhe vezët nuk ka probleme nëse blihen nga operator të certifikuar dhe gatuhen në temperaturat e duhura. Gjeci bëri të ditur se gjatë ditës së djeshme nuk ka pasur asnjë rast të dyshim të konstatuar në kontrole apo raportuar në numrin e gjelbër. Gjykata e apelit të posaçëm nuk ndryshon masën e sigurisë, pezullim nga detyra deri në përfundim të hetimit për mjekun kardiokirurg Edvin Prifti. Kjo masë u caktua më herët nga SPAK, por mjeku e ankimoi atë në apel duke kërkuar që të rikthehej në punë. Gjyqtari Dimitër Lara, këtë të njëjtë, ka refuzuar kërkesën e mjekut për heqjen e masës së pezullimit nga detyra, duke lënë në fuqi vendimin e dhënë më herët nga Prokuroria e posaçme. Ai akuzohet për pastrim parash dhe korrupsion, ndërsa vijojnë të sekuestruara dy llogari bankare dhe parat e sekuestruara në zyrën dhe banesën e tij. Kaq për momentin. Ne do të përditësojmë çdo të re dhe do të t'i komunikojmë sa herë që ti e kërkon. Faleminderit që ndiqni ABC. Për lajme më të hollësishme dhe detaje të reja, vazhdo lexo abcnews.pikal.